E shikon politikën si një opsion në të ardhmen tënde? Jo. E prerë apo ka një hapësirë? E prerë, s'di ta them tani, mos ja fus kot, më kupton. Unë para 2 muajsh nuk shihja të situatë ku jam sot, kështu që të prej diçka të tillë do gënjeja me forma absolutiste. Nuk është se kam ndonjë qef që thua që e synoj këtë moment. Ndërkohë, për ta mbyllur, cili është përkufizimi që Endri Meksi si publik i jashtëm i jep Endri Meksit si personazh i javëve, i ditëve të fundit? Pra, çfarë i thot Endri Meksi publikut për Endri Meksin? Shumë e vështirë. Do thoja një frazë që ma kanë etiketuar disa herë së fundmi, një i çmendur, me pak humor, e kam hedhur dhe si meme. I fundit, personazhi i fundit që e kam dëgjuar këtë gjë, ka qenë Edi Rama. A, okay, mirë, më vjen mirë. Keni të ngjashmëri, jo gjatësie, kupton? Okay. Edhe të ma kanë thënë. Pra unë shikoj që në këtë jetë të dytë të Endri Meksit ndoshta po lind një politikan, apo jo? Jo, nuk besoj, jo. Jo, do doja që jo në fakt. Më pëlqen pjesa e biznesit, e them realisht në formë sinqertë, por nuk është hipokrizi. U bë viti 19-20 që merrem dhe më ka shijuar gjithmonë. Pavarësisht se pjesa e medias të fut në politik, i bie të futur në politik për të bërë më mirë biznesin. Do ishte shumë gabim në këtë optik. Edhe ndoshta fatkeqe në të ardhmen. Kështu që nuk shoh ndonjë kënaqësi time për të bërë politikë për qytetarët, që të gënjej kot veten tani, kupton. Po rishpikim vetëm, po jo deri në këtë lloj mashtrimesh.